Ndërko, një aksident i rëndë ka ndodhur dhe mbrëmjën e së në aksin Sarandë Ksamil. Automjetit tip bensëm drejtues Elidon Ali, po ullëtonte në drejtim të Sarandës dhe Ksamilit teksa një tjetër automjet lanqaj me drejtues David Capajn ullëtonte po në të njëjtin drejtim dhe kam pësuar defekt. Për rrjedhoj, mjeti tip lanqaj është shtyr nga shtetasime iniciale EC, dhe David Qepaj në një aks pa ndryqim kur janë përplasur me mjetin Benz. 15 vjeqari si pas bluzave të bardha ndodhej në gjëndje kritike për jetën.